Çdo dit, tashe 4 dekada, mësuesja Shahbaze Vishaj Greqevci udhëton nga kryeqyteti për t'u mësuar lëndën e gjuhës shqipe nxënësve të shkollës Hasan Prishtina në Miloshev të Obiliqit. Megjithatë, rrugëtimi i saj në këtë profesion nuk ishte i lehtë, pavarësisht motivit të madh që ka. Çdo dit duhej me udhëtu në kom, deri në babimoft thellë, në fshat, për me mbajt mësimin. Besoni që me esën trup, kemi udhëtu. Duke me ndu ku të merë plumi, a duke shku, a duke u këthy. Mirënjohës janë nxënësit e saj, të cilët ndajnë fjalët më të mira për të. Çdo detaj na shpjegon çdo njësi, edhe asnjëherë nuk lodhet mos e ulë. Ka rik më thonë pushu asnjëherë. Kjo është një mësim tën se mjaft e qartë dhe kuptueshme për njësinë që neve na cakton dhe gjithashtu është e dashur për çdo nxënës. Por meqense mësuesja 60 vjeçare është afër pensionimit, ajo thotë se ndarja me nxënësit do të jetë mjaft e rëndë. Nuk do të jetë lehtë. Megjithatë është një proces që jetësor që duhet të pranohet nga të gjithë, po ashtu edhe nga unë. Unë uroj që Zotit mjaft shëndet, forcë, që edhe këto vite që më kanë mbetur, të jemi suksesshme. Krahas mësimdhënies, mësuesja Shahbaze Vishaj Greqevci ka botuar edhe 12 vepra, ndërto romane, poezi, proz e publicistik.